Apple prezanton fjalën e fundit të teknologjisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Apple ka prezantuar fjalën e fundit të teknologjisë me një realitet të përzier, Vision Pro, në konferencën botërore të zhvilluesve 2023. Kufjet janë krijuar për të zhbllokuar një univers të ri aplikacionesh virtuale dhe të realitetit të shtuar. Duke filluar nga $3.499, kufjet do të jenë të disponueshme në fillim të vitit 2024 në SHB dhe në vendet të tjera më vonë vitin e ardhshëm. Sistemi përdor lëvizjet e syve dhe duarve për navigim, pa kontrollues të jashtëm, dhe gjithashtu përdor hyrjen zanore. Kufjet përdorin një veçori të quajtur eyesight që tregon sytë dhe përdoruesit nëse janë në modalitetin e realitetit të shtuar. Vision Pro krijon një përvojë më ndërvepruese për përdoruesit. Megjithatë, ndryshe nga konkurrentët Microsoft dhe Meta, Apple shmangi qëllimisht përdorimin e termave si metaverse, AR dhe VR, në vend të kësaj duke i referuar teknologjisë së saj si kompjuteri hapësinor i parë. Emocioni rreth ndikimit të mundshëm të kufjeve të Apple në shenjat e lidhura me metaverse u zbut nga një padi e re e Essato e shpallur në të njëjtën ditë. Shenjat në kategorinë metaverse si The Sandbox, Sand dhe Render Token ranë përkatësisht 11.50 dhe 14.08 në 24 orët e fundit.